Вмороду поманеє Нікола Гуревський цот пергертепоре праної публікішце зоран зев кошу міць парламентаре. Зев акузоце ка блокуар процесет політіке пер арсює се нук яка вен ма херет гаранцин президентит Иванов. Е си кур та бënте кët гjë ма херет, сипас вмороста ни до të ishin mbajtur zgjedhjet lokale dhe do të deblokoheshin proceset politike. До акузорен зев. Nëse Zaevi do të jepte garancionin të cilin e kërkoi më herët presidenti Gjorgj Ivanov, deri tani do të deblokoheshin të gjitha proceset dhe do të ishin mbajtur zgjedhjet lokale. Garancinë të cilën Zaevi nënshkruajti sot nuk është nënshkruar edhe nga të parët e partive shqiptare, të cilët i dhanë mbështetjen e tyre. Në emër të shumicës parlamentare është nënshkruar vetëm Zoran Zaevi. Знає, куку тижі зборот на Зоран Заев. Дhënjën e mandatit e përshëndeti kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Ai tha se hapat e ardhshëm do të jenë përcaktues dhe vendimtar dhe se shumica e re do të vihet në shërbim të reformave në përputhje me pritshmëritë e komunitetit ndërkombëtar. Mirpres dhënjën e mandatit për formimin e qeverisë re reformuese në përputhje me kushtetutën, siç edhe thash qysh në fillim, ne do të veprojmë në përputhje me vullnetin e qytetarëve dhe kthim mbrapa nuk ka. Kohëve të fundit, kur Lëvizja Besa është pyetur nëse do të jenë pjesë e qeverisë të Zoran Zaevit, thonin se po presin që ky i fundit të merë mandatin, ndërsa pas dhënjes së mandatit, Besa thotë se tani do të zhvillojnë bisedime konkrete që të jenë pjesë e qeverisë reformuese. Me këtë rast, Lëvizja Besa thekson se ajo nuk lejoi që të shpiken gjëra të paparapara në kushtetutën dhe ligjet e vendit, duke penguar kështu krijimin e precedenteve që mund të linin pasoja edhe në të ardhmen. Prandaj, ashtu si deri më tash, Lëvizja Besa mbetet e përkushtuar në procesin e zgjidhjes së krizës, duke zhvilluar bisedime për të marrë pjesën e saj të përgjegjësisë politike. Alianca për Shqiptarët dhënjën e mandatit e sheh si shpresë për një të ardhmen më të mirë të vendit. Alianca për Shqiptarët përshëndet aktin e dhënjes së mandatit të liderit të LSDM-s një herit edhe kandidatit për kryeministër, zotit Zoran Zaev, duke vlerësuar si një fillim e shpresë për qytetarët e Maqedonisë në krijimin e një qeverie reformuese të barabartë për qytetarët e saj, duke hapur shtigje dhe perspektiva demokratike, zhvillimore dhe integruese për Maqedoninë. Presidenti Gjorgj Ivanov refuzoi disa herë që të mandatoi Zoran Zaevin për të formuar qeverinë, duke i kërkuar këtij të fundit garanci se qeveria nuk do të rrezikonte unitaritetin dhe kushtetueshmërinë e shtetit të Maqedonisë. Pas kërkesës së kryeparlamentarit Talat Xhaferi për dhënien e mandatit dhe pasi Zoran Zaev shkroi garancinë, Ivanov sot e dha mandatin duke e njohur shumicën e re parlamentare.